Zoti Alqiu, ju përshëndesim nga studio e Fax News. Përshëndetje. Jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Atëherë do të ndalemi te kjo problematikë. Ju personalisht jeni një person i prekur nga hemofilia dhe që keni ndeshur në këtë problematikë? Po, unë jam me hemofili dhe ndeshemi për ditë me problematikat që ka mungesa ilaçit dhe rruga që bëjmë nga Dibra në Tiranë për të marrë ilaçin që sutoja. Ka një vit e gjysë që Po? po mundohem që të sjellim ilaçin pranë banesave ku jetojmë ne, pranë spitaleve rajonale, mirë po është e pamundur nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Ju kuptoj, pra për gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin, hemofilia është një çrregullim gjenetik i trashëguar që kryesisht konsiston në dëmtimin e aftësisë së trupit për të bërë mpiksjen e gjakut. Është një proces i cili është i nevojshëm për të ndaluar gjakderdhjen. Ku konsiston konkretisht ndihma të cilën ju merrni? Çfarë mjekimesh janë ato të cilat nuk jeni duke i marrë gjatë kësaj periudhe? Ata janë mjekime shumë të shtrenjta, është faktori 9, që po? Merret vetëm në QTT, ke farmacia spitalit. Dhe ne bëjmë ditë e herë në mujë rrugë, Dibër Tiranë për të marrë ilaçin. Ju kuptoj, pra ju në këto momente në cilat ne flasim na telefononin nga Dibra? Nga Dibra, nga shtëpia, po. Ju kuptoj, dhe prej sa kohësh nuk e keni marrë këtë ilaç? Kjo ka një muj. Në këtë bllokimin me pandeminë ne nuk s'kemi mundësi me shku në Tiranë me marrë ilaçin. Ju kuptoj, dhe kur rrugët janë të hapura, pra ndryshe, kur situata është normalitet, ju duhet të vini gjithmonë drejt Tiranës për të marrë atë ilaç, pasi asnjëherë nuk vjen ai tek një farmaci në zonën tuaj? Jo, gjithmonë në Tiranë marrim ne ilaçin. Ju kuptoj. Gjithmonë ditë herë në muaj, edhe kur janë rrugët e lira, ne shkojmë në Tiranë, marrim ilaçin edhe vim. Cila është arsyeja që ky ilaç nuk vjen në vendin tuaj? Nuk e di arsyeja, mund ta di Ministria Shëndetësisë që nuk e shpërndan ilaçin në spitalet rajonale ose në spitalet më të afër qendrave të afër pacientit, afër çmimeve. Jo të çrëllatën Tiranë, Dibër. Po. Duke marr ilaçin. Prandaj ilaçi plus që kam edhe një protezë për të bërë, ama proteza ilaçi Ministria Shëndetësisë nuk e jep ilaçin për të bërë protezën. Ka një vit të gjithë që kam bërë një kërkesë për një protezë, mirë po ministria thotë nuk kemi ilaçe. Kështu që jam regjistruar në radhë ke Spitali Traumës i 708. Në 2018 në tetor jam regjistruar aty. Mund nuk më vjen radha asnjëherë për të bërë protezën. Ju kuptoj, dhe me qënë se ju keni tuaj si një muaj pa marrë të ilaçi cili është të jetë i rëndësishëm për shëndetin tuaj, qëfar ndodhë në mungesë të ti, qëfar probleme shëndetësore keni ndjerë ju gjatë këtyre ditve? Këtu ka hemoragji të brendshme, hematoma, dhe me plazë një hemoragji jashme mund të vdesë. Ju kuptoj. Se vetëm kënjë ilaçi bom pikësën e gjakut. Si unë jam të gjithë hemofilikët e Shqipërisë që hendemi djerëve të qësutës duke marrë ilaçin erë jo dhe në gjithë Shqipërinë. Nuk kemi mundësi ekonomikë që ne të shkojmë nga Dibra në Tiranë, po të marrë ilaçin të kthehemi prapë. Se gjatë rrugës mund të përsëm dhe një dëmtim ose një hemorragji dhe ilaçi sa po e marrë nga Tirana e bojmë dhe ngelim prapë pa ilaçin në shpi. Ju kuptoj, pra janë edhe qytetarët e tjerë të cilët janë të qyteteve të tjera që duhet të ndjekin të njëjtën rutinë ashtu siç ju. Ky ilaç është i përqendruar vetëm në kryeqytet, vetëm në Tiranë mund të gjendet? Vetëm në Tiranë, vetëm ke farmacia qendrore, ke spitali, ke farmacia spitali, Gjashkaqi. Po, ju kuptoj. Këtu është ajo, vetëm aty. Dhe duke u nisur po. Kështu që duhet me shku patjetër atje. Nëse nuk shkojmë atje, ne nuk e marrim kur ilaçin. Dhe duke u nisur nga ky problem shëndetësor i juaj, si kanë qenë këto ditë? Këto ditë kur secili duhet të qëndronte në shtëpi, kur edhe farmacitë kanë qenë të hapura me një orar të kufizuar. Si keni kaluar ju këto ditë të vetizolimit dhe sa të vështira kanë qenë për ju? Duke u nisur edhe nga vetë sëmundja nga e cila ju vuani? Ne kemi ndetur në qetësi, duke u rujtë shumë mos me bëdi një goditje dhe një hematomë, pa dashje dhe me qëtësi, duke mbajt shpesën ke Zoti, mos ndodhë një hemorragji. Se me ndodhë një hemorragji, vaj me detë, nuk kama. Ju kuptoj. Se ilaci du tjetë me njerë, sa po ndodhë hemorragji, ilaci du tjetë i me njerësëm. Ndryshe jo do në kërkon shumë ilaci, kërkon
rrisje të tjera. Dhe një ilaç i tillë nuk disponohet asë nga spitali rajonali për Shkupis? Jo, asë njerë nuk ka pas spitali rajonali për Shkupis këtë lloj ilaçi. Në familjen tuaj jeni vetëm ju që keni një nevojë të tillë apo keni edhe të tjerë familjarë? Jo, vetëm unë jam. Ju kuptoj. Dhe cila është kërkesa juaj drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë nëse përfaqësuesi sa janë duke na ndjekur në këto momente? Ministria e Shëndetësisë njëherë të bën profilaksin për të gjithë hemofilikët. Sa ilaçi duhet, sa probleme kanë, plus çfarë kanë proteza, duhet të marrin shërbimin si mas ligjit. Mi për Ministria Shëndetësisë nuk ka bën një profilaksi për të gjithë hemofilikët. Ata du një ilaçin dy herë, sa herë që ta kenë nevoje, du ta kenë pa tjetër. Ju kuptoj. Thirrja e ministrisë është që të punojnë më seriozisht. Ju kuptoj. Zoti Allçi, unë ju falenderoj për këtë komunikim dhe shpresoj që të zgjidhet sa më shpejt kjo situatë dhe të mos keni probleme me shëndetin. Faleminderit juve. Ju uroj gjithë të mirat, shëndet mbi gjitha. Shëndet, faleminderit. Kemi qenë në këto komunikim të drejtë për drejtë me një qytetar të Dibrës, Fitim Allçiu, i cili vuan nga hemofilia dhe ka patjetër nevojë për të marrë një ilaç i cili realizon piksin e gjakut, nëse do të ketë hemoragji. Është të jetë rrezikshme saqë në mungesë të atij ilaçi, nëse do të ketë një hemoragji të tillë, kjo mund t'i kushtojë jetën këtij qytetari, dhe si ai ka dhe shumë të tjerë në Shqipëri, të cilët nuk mund të lëvizin dot gjatë kësaj periudhe për të marrë këtë ilaç i cili është të jetë i rëndësishëm për shëndetin e tyre. Shpresoj që zëri i zotërisë të jetë dëgjuar sa më larg dhe sa më pranë veçanërisht instancave që duhet të mundsojnë dhe të plotësojnë kërkesa të tilla.